Një ekip tjetër pjesë e personelit shëndetësor të Kosovës u dhëtuan sërish drejt Kuksit për të marrë dozën e parë të vaksinës AstraZeneca kundër COVID-19. 208 bluza të bardha u vaksinuan këtë të shtunë, një javë pasi u vaksinuan 292 kolegë të tyre. 208 persona të cilët janë të miratuar me listën e Ministria e Justicisë së Kosovës. Kemi aplikuar 292 dozë vaksinuar dhe pritet e 208 dozë të cilat janë 500 dozë gjithse për personel mjekësor të Kosovës. Do person që është vaksinuar nuk kemi as një plan që ka pas efekte anësore kjo vaksinë. Ekipi personelit shëndetësor u shpreh falendërues ndaj kësaj mundësie dhe pohuan se doza e parë AstraZeneca nuk ka shkaktuar efekte anësore kolegëve që e morën javën e kaluar. Mirë kalova, ju falenderoj shumë për mundësinë që na keni jepë. Shpresojmë shumë shpejt edhe atje që do ta kemi vaksinën, do të kemi mundësi të vaksinimi të popullatës sa më shpejt. Organizimi, stafi, të gjithat janë perfekte. Një falënderim i madh Kryeministrit Rama edhe krejt shëndetësisë Shqipërisë. Ka ide konspirative, por në përgjithësi gjithë e dim që një reakcion i vogël ndoshta dikush ka pas ka diçka, po diçka e madhe nuk kam dëgjuar që ka pas asnjë prej kolegëve, as prej stafit. Procesi shkoi shumë mirë, shumë lehtë. Nuk din ndonjë që ka pas ndonjë telashe serioze. Reaksione normale që ndodhen pas vaksinimit. Qeveria e Shqipërisë ofroi mbështetje fillimisht për 500 doza për mjekët e Kosovës, pasi qeveria atje ende nuk ka arritur të sigurojë dozat e para të vaksinës.